Lëvizja Besa Krahu i Bilal Kasamit edhe zyrtarisht do të kenë seli të re të partisë në Shkup, si pas burimeve brenda këti subjekti politik. Besa tani më ka filluar të përgatit zyrat e reja të partisë dhe të njëta do t'jenë funksionale deri në fund të muajit. Kontrata me pronarin e serisë që kishim tek qendra tregtare Mavrovas ja ka përfunduar pasi nga ana e ti, nuk ishte vullnet dhe dëshirë që të vazhdojmë kontratën. Për këtë arsye kemi qenë të detyruar të gjejmë një lokacion të ri. Objektin e ri të cilin e kemi siguruar për seli të re të partisë është firmosur marrëveshje dhe gjendet në pjesën shqiptare në komunën e Çajirit. E njëjta ka një hapësirë prej 400 metra katror dhe plotson gjitha kushtet e nevojshme për seli partijake, konfirmuar nga Lëvizja Besa. Sipas tyre zyra do të jetë pajisur me të gjitha kushtet e nevojshme, ku do të ketë edhe sallën e mbledhjeve, zyrat e punës për kryetarin e partisë, shefin e kabinetit dhe zëdhënsin. Po ashtu sipas tyre do të formohet edhe qendra mediale, do të ketë sallë për pres konferencat ku do të angazhohen aktivistë dhe profesionistë të lëmive përkatëse.